Linda. Jesse! Yes, mirëmëngjes. Yes. Ti nuk prap ne kshu me ngjyra. Po ku shkon nga ishe bukur? Po ani. Ora ti në mëngjesit. Jo, për pa. Kshu zgjohesh ti? Jo, është pania juaj është. Naqësia që vjen në këtë punë që më pëlqen janë shumë gjëra, se nuk është njeriu po ti je i trishtuar, nuk është as i bukur, them. Siç themi në këto raste, U moshofshim, dhe të pashu plakshim, u moshofshim si ti. Ose ndryshe, kur të rritem, duat të bëhem, kështu. Kanë gjenë fondën ato? Po, që gjenë fonda para lindës, a zjo, së gjenë fonda. Lëre, lëre. Këtë vjerë më keqet, pak të taj mund nga filmi me Jennifer Lopez. Unë në zakonisht në Instagramin tim, kur kam zonja apo zonjusha sharmante, them gjithë mund të raf të pika saj mirë që je. Në një ditë më shkruan të një nga ndjekset, ua, më dërgoj një foto të në tënde dhe tha, ua, zonja Linda është fix për rubrikën të nde, të raf të pika, ja them, po mos na i ngelit hatri. Po Linda të raf të pika saj mirë që je. Dhe, pasaj është hudra, për mësysh, që s'ka funksionuar këtë kohë. Shef sy të qëra ka vërë, kam filluar të marr masa. Kemi të mbrojtur. Nuk na merr askush më sysh. Jo, fare. Mirë mëngjes dhe një herë, mirë mëngjes dhe miqve tanë, që do na ndjekin deri në fund programit sot, do qëndrojnë me ne. Kemi shumë për t'ju treguar, për t'ju thënë, për të diskutuar, kemi panel shumë të mirë, por përpara kësaj kemi shije, kemi receta. Po të shkojmë ne pa shije, do. Ç'do gatuajmë sot, moj zonjë? Dashuria kalon nga stomaku. Kjo është e vërtetë. Dhe ne kemi kështu si parim. Dhe jemi në standardin e duhur dhe po e zbatojmë me përpikmëri. Atëherë dy recetat kripura kemi sot, e para do bëjmë patëllxhanat, po do t'i bëjmë qofte, do t'i skuqim pak në tigan, tash këtë pjatë o mund t'a përfundosh në tigan duke hedhur djathin si për me salcën, ose në furë. Unë preferoj në furë, sepse po t'i lësh dhe në tigan, duhet dhe një gjysmë ore tjetër, i bie që ne t'gatuajmë vetëm një recetë. Furë, që unë do t'a përfundoj në furë, dhe kjo është receta e parë, pra me djathë e vezë e tjere. Dhe vëdhën, patëllxhani kthehet në formën e qofte. Në formën e qofte, dalin shumë të shishme alban, me pak, dhe më thënë, janë pamish, pazë, janë vegetariane, mund t'ja i kush, e ti do t'ja ashtë. Ashtë të rumë, a, oke. Ashtë të këshu që do i bëjmë të si brumë, dhe skuqim pak si brumë edhe i kalojmë pasaj në furë me qik djathe, me qik salcë, domatë. Ja, tani nuk i handot më. Aji. Nejës, aji. Aji. Po e një dy qofte në vetë, më këshu i re këshu pa djathe. Mos u shqetëso se nuk ri pangrënun, po të kisha qëndruar pangrënë, nuk kisha kaqë. Gjithë se si, ja e gjej gjithë mon rrugën drejt stomakut. Kush do në gjej, kush kërkone gjej? Jo, jo, së të qam, jo. Ka dhe më keqë. Ka dhe më keqë. Se mund të regojt sa fotot vjetra tua, ce. Mëllë! Mëllë, rahat. Dalë rahat, tani, që shkjo, du t'i fshi, du t'i futim ati Instagramit tim, t'i fshi ca fotot. Po e dyta... Receta e parë, ndërsa recetën e dy do t'a bëjmë salmoni, do t'a bëjmë në tigan me pakungu të skuqur, me një salcë të bardë, me qik pana, me limon, me qik mjëll, jo bechamela që bëjmë në zakonisht, po kjo është një salcë ndryshe e bardë, me qik bishta qepe sipër, delë shumë e shishme. Fantastike. Bëhet në tigan, kjo është shumë e shpejtë. Salmoni. Salmoni, po. Qiko, është shumë mirë se në ndonjëherë ne anashkalojmë të pjesën e peshkut dhe mundohemi ta marrim gati, pa tjetër që gatuhet mirë kudo në restoranta apo edhe tek te disa, por edhe tek që i merr gati të pjekur edhe më rëm. Po, tek këto dyqanet, megjithatë është një mënyrë shumë e mirë dhe kanë përshtymin në mënyrë. Unë salmonin e përgatis shumë shpesh në shtëpi, është nga ato peshqit që mua m'pëlqejnë, domethënë. Ne mua m'pëlqejnë shumë. E kam qef, e bëj me salca nga e preferoj shumë me limone, me mjalte, me gjingjere, hudra, ajo është e preferuar ime, ose me portokall që dhe kemi gatuar. Ne e ka gatuar njërë, zënja Linda. Ato janë të preferuar. Ate mja, por, për alternativë, natyrisht, se zdo hajë vetëm ato, mua për që janë t'indrojt, provoj gjëra treja, shu që dhe këtë ja u këshiloj ta provoni, sepse është diçka ndryshe, dhe më thënë, me këtë salcën e bardhë, që që jep shumë si e shie. Super, super, super. Dhe del fantastike. Tani, kam një pyetje për ju, për publikun, do jetë një pyetje ti të ashtrojmë pastaj në pjesën e 34 programit. Jo, një sekundë. Ka mund një pyetje për të njërë. A njërë, ej, pritjërë, hami. Cila ka qenë perioda me lumë të rjetës të ndë? Kur ka lindë mila. Jo, se kjo nga pytënë dhe për vete ullën. Dhe kjo në orën tjetër. Ose keni marrë veshë ju, pra da ju pysu juve që posë pysu ju mua. Kuj të poja thua? Perioda më e bukur jetës time, në fakt kur ka lindur mila. Mila, di ju. Perioda dy vitet e para tjetës edhe trep, se jo, kanë qenë vitet më të bukura tjetës time. Po, besoj se po. Jo besoj, jam i sigur, po. Do besen që ti eshi lumtur, duhet bësh dhe një këm tjetër.
Tani, kjo ha debatë, se të për moshë këpu, se tani nuk i dja kemi më nerva, s'kemi më nerva, se drejt pleqëris, por ajo ka qenë, apo, më tjetër, por ajo ka qenë periudha më e bukur e jetës time. Tani, shpresoj të kemë periudha të tjera, absolutisht. Ka njerëz të cilët mund të mos e kenë, do të rrimisht të lidhur me fëmijët, ka njerëz të cilët nuk zjedhin të bojnë fëmijë dhe për shumull pash në për rritet sociale deklaratën e Armend Recepagigjit, për shumull që kishte zjedhur dhe shumë mirë. Pra, jo detyrimisht... Një nga unë persona që për zjedhin. Po, zjedhin. Pra, jo detyrimisht periuda më e artë, më e lumtur jetës së tyre është kur bojnë fëmijë. Jo, ajo është shumë personale, se cili e ka personale. Unë të paktën deri tani, se më përpara nuk e kemi pasur jetën fjollë, deri tani, kjo ka qenë periudha më e bukur e jetës time. Mama Linda! Qika, unë jam më e madhja dhe flasë në fund. A, i vëpikat. I vëpikat. Nuk shkojmë të kam, dekord. Atëherë, periudha të lundura, unë kam shumë periudha të lundura. Shumë e drejt. Por më? Më e lundura, po nuk... Sigurisht që ardhja e fëmijëve në jetën tënde të shënon si persona dhe normalisht ndryshon. Ti kupton që ke një dimension shumë të madh nga ai i cili ishe mësuar deri në këto momente, të duket vetja kështu e pathyeshme, të duket, nuk e di, është një ndjesi fantastike, kështu që padyshim që është një lumturi shumë e madhe, që shoqërohet dhe me strese shumë të mëdha. Patjetër. Për mua lumturia është një ndjesi që mund të jetë edhe tani që shoh këtë vazën me lule, për shumë, dhe mund të kemë dhe të përshkojmë nga një ndjenjë lumëturia. Tjetër, pastaj ha debatë kënaqësia dhe lumëturia, po ne si do flasim. Një periudhë që une e kujtoj me shumë dashuri, ka qënë pikërisht, çuditërisht, periudha e Covidit. Pse? Sepse ne për herë të parë, kemi qëndruar të katërt bashkë, mbyllur në shtëpi për aq shumë gjatë. Sepse për shkak të impenjimeve, udhëtimeve, bashorti apo unë, pra ishim tërë kohës... Në lëvizje. Në lëvizje dhe në kohë minimale në shtëpi. Kështu që atë e kujtojmë dhe sot e kësaj dite, kur kemi në një të djelë që jetojmë që jemi të gjithë bashkë dhe bëjmë gjëra bashkë, jemi brenda katër mureve, themi, a, që ta ka marrë malli për atë periudhën e Covidit, me të gjithë traumën edhe stresin që nga shoqëroi si shoqëri, nga ky armiku i padukshëm, ishte një moment që me të vërtetë jetova shumë mirë dhe ishim shumë të lumtur. Linda? Shumë edhe unë, si thotë Julka, kemi shumë momentet lumtura, në jetën të normal që ardhja fëmijëve është kënaqësia më e madhe, domethënë, sidomos herën e parë kur u branon me vajzën, ka qenë diçka kështu e jashtëzakonshme, po kështu edhe kur lindi djali, por kujtoj tash, domethënë, një periudhë shumë të lumtur e shkurtër ishte, por ishte shumë e lumtur, isha shumë e lumtur kur mami im erdhi në Itali jetoj me neve. Unë isha me burrin, me fëmijët edhe bëm bashkim familjar dhe mami im neti pak e shkret asaj pasaj. Usmur, por unë e kam shijuar shumë atë, sepse ishim të gjithë bashkë, ishte edhe mami, unë ndjeva e kompletuar. Unë ndjeva e kompletuar, okej. Kjo është një pyetje, më falni, një ndër pyetje që doja bëjmë dhe të ftuarve tanë. Me gjitha të është pak më e gjërë si tematikë që do diskutojmë sot, sepse nuk të ndalimi vetëm të këpjesa periudha më e artë, ose më e bukur, ose më e lumëtur, po është, le ta themi, dhe një periudhe jetës, du ta përgjisojmë pak sa se... A je më i lumtur kur je fëmijë, a je më i lumtur kur je adoleshent, a je më i lumtur kur ti je në periudhën e shkollës, je më i lumtur kur ti fillon punë, je më i lumtur kur del në pension, je më i lumtur kur ti shijon atë çfarë ke mbjell dhe çfarë ke korr në të shkuarën, apo si, është shumë dimensionale dhe ne do ta diskutojmë këtë gjë. Është shumë dimensionale dhe ke lumturi, unë jam e lumtur edhe kur udhëtoj me kishat e mira dhe kur shpenzoj. Patjetër, patjetër. Pafundsi gjërash për të qenë. Për ta përgjigjësuar, për të përfshirë të gjithë publikun, periudha e jetës më e lumtur që ata të cilët janë duke na ndjekur e kanë patur, do mund ta shkruani në shpinton.tch. Me Ylli Doçin, me Olesja Leçon edhe me Iva Tiçon do të diskutojmë në pjesën e 34 të pjesë, çfarë i lumturon, çfarë i bën të lumtur. Iva kanë përshtypjen unë gatimi dhe Krishtindit as nuk diskutohet. Jo, vetë nuk diskutohet. Pra, ka periudha lumturie, le t'ia gjejmë sot fillin ose t'i vëmë pikën secili prej nesh periudhës më të lumtur të jetës tonë deri tani, ë? Është një pyetje shumë e vështirë, ë? Është vërtet shumë e vështirë. Sepse ka shumë faza njeriu në jetë, po ja, unë për ato kujtoj moment shumë i bukur dhe shumë emocional. Super. Mirë, na ndiqni deri në fund se do kënaqemi shumë. Shkojmë tani në kuzhinë, gatuajmë recetën e parë. Do shkojmë në kuzhinë, do ham recetën e parë, patjetër do ham. Me që folëm për lumturinë. Kjo
është një moment lumturie. Është, më vete se nis ka stomaku. Edhe, na keni parë jo sa të lumtur jemi çdo ditë? Ja, pra, ja, ja pse jemi ne të lumtur sepse shijojmë gjëra kaq të mrekullueshme nga duart e Mama Lindës. Edhe do të vëmë tani për parsen. E zjolla me e shirë të kombinoj me të sot e mirë. Shkon shumë, shumë, shumë. Mama Linda. Okej. Falem dirit. Edhe bëhemi gati. Tani do t'ju prezantojmë për bërësit që do t'ju duhen për të realizuar qoftet me patëllxhan dhe salc. Qoftet të cilat do të përfundojnë në furë, në pjekje. Po, neve po. Qofte me patëllxhan dhe salcë është receta e parë dhe përbërësit që do t'ju duhen për ta realizuar atë janë këto: 600 gram patëllxhan, vaj ulliri, 2 vez, majdanoz, bukë e grirë, 100 djathë gram kaçkavall i grirë, krip e piper, speci kuq pluhur jo djegës, ndërkohë për salcën do t'na duhen vaj ulliri, 2 selpinj hudhër, 600 gram salcë domatesh, krip piper, gjysmë gotë ujë dhe djath pice i grirë. Po, ja. To janë përbërësi dhe ne i kemi gati të rreshtuar për të filluar punën për recetën tonë. Mesdhetare do ta quaj, ëh, si shihen mesdhetare. Po, mesdhetare, dhe ne kemi në shijen tonë, domethënë këto patëllxhanat dhe unë kam shumë qejf. E vërtetë. Jam sinqert, domethënë janë kështu perimja ime e preferuar janë patëllxhanat. I dua në të gjitha mënyrat. Tani si do të procedojmë me këtë recetë? Do patëllxhan do t'i pres në kubik shumë të vegjël. Do t'i kaloj në tigan me pak vaj, lule dielli, vaj vegetal që të keni juve, do t'i skuq. Mirë dhe pas e do t'i edhe në një tas, ku do të shtoj pak buk të thekur të grirë, do të shtoj vezën, do të shtoj majdanozin, do të shtoj dhe djathi që do t'a grim këshu në copat të vogla. Apo gjysë vëndoj përdor, se pjesën tjetër do t'a përdor kur t'i fusim në furë për para se t'i pjekim. Okay. Do t'i kryojmë qofte e tona, do t'i mbështesim, do t'i vëmë në një tab me salcë poshtë dhe salcë sipër edhe djathin dhe qoftë tona do të gati. Ç'të hash. Mirë, do të nisim më një herë me përgatitjen. Mama Linda, ma paska e që i dhe tyrë, që është kjo? A, e ke gati. Po, si mundet qërë është, o... Po, të shimë nga jërë, ja, bëjdo unë gabime. Po, që këto gabime? Okej. Atere, ke kjo të nxirë e vogël, unë po e që me, do punojmë dhe me tiganin, sëpse nuk kemi shumë kodë, ke tiganin, ke të nxirë do të vësalcën që të më përzjet pak me aromat me hudrë, ndërsa këtu do të skuqim qoftet. Pra, hedhim pak vaj ulliri këtu, e ndezim, që ta kemi salcën gati, se ju, në basi të skush një patëllxhanët, këto patëllxhanët mirë thash, mund t'i dhe një salcën, por ka malë se nuk neve nga bëhet vonë, këshu që, atere, hudrën, po, ma je për, farem dhe t'julkë, hudrën unë do t'a shtypë, edhe do t'a e tek të nxire e vogullë ku kam vajnë e ullirit. Vajnë e ullirit. Se këto edhe mund t'i hishni më pas të mështë. A, okej. Do t'i lëmë vetëm sa për t'i lëshuarë? Po, sa për të unë i lëmë për vete, po është një mënyrë që kush nuk i donë letë, do me thëtë t'i hishni. Në sezonjave ju jam vysh kur hudhra që ka në shtëpi, më t'i këdhin hudhër pluhur? Po, pa tjetër, po. Hudhër pluhur, okej. Atërë, i presim patëllxhanët në... Kubik. Në kubik të vegjë do të presim në me këto. Kujdes gisht, ata matë ke. Po. Atërë, do të marrë një tasë, ku do t'i hedhë direkt patëllxhanët, sepse këtu do të kryo edhe brumin. Okej. Atërë, i presim. Po i vë këshu njëra mbi tjetërën, që t'i presim në shpejt, pra njërë në rrypë, edhe pastaj në kubik. Ja, pse duhet kjo fika ka shë madhe. Ja. Duhet. Japonezët... Din diçka ata. Din. Nga kuzhina din shumë, e kam vëri blersu shumë kuzhinën e japonezëve. Me gjitha të një miku im, Arion Muqa, besoj e njih. Po, e njohë edhe unë, Arion. E shihni dhe të përpusen gjithë dit. Në gjatë një uthtimi që përë në Japoni, sigurisht që ishte një botë fantastike. Një nga ato uthtimet që të shënojnë edhe duhet bërë të pak të njerë në jetë, vetëm se do pak shumë ko, minimum një muaj. Do dhe budget shumë. Do dhe shumë budget. Me gjitha ta, i më thaj që të ngrënat, edhe në vëndet e mira nuk është të kushtonin shumë. E para dhe tjetra tha, kisha një problem me ushqimin pas një kohet të caktuar, se gjitha ushqim që konsumoja, kishte dhe njëjtën shije, do shta përshka këtë erzave që përdorni, natyre erzave karakteristike. E vërtet. Tani unë po vazhdoj me prerjen e tyre. Po hudra, sa të marrin gjyrë julka, po e rotullon pak të lutem. Ashtu. Tjetër. Edhe do të shtojmë pasaj salcën aty, që të
do t'i shtem edhe pak fare ujë salt dhe do t'a lëm me krip. Okej. Dhe nëse do t'jetë e tharët, shtojni pak një lukë të vogël sheqera. Duhet. Ja i që mata aciditetin. Jemi duke bërë qofte me patollxhan në salcë. Nga njëra anë po bëjmë salcën, nga ana tjetër po presim patollxhanët në kubik. Po për qoftet. Patollxhanët në kubik, që është edhe do them tani mishi kryesor. Tamam. I këtyre qofteve, dhe pse mish nuk ka. Edhe është një recetë vegetariane, fare mirë mund konsumohet nga të gjithë ju që jeni vegetarian. Mama Linda, kjo u bë kam shtypje, na? Okej, po. Largoqët mos po, shumë mirë. Hiqe hudrën? Shumë mirë. Okej. Okay. Sa vazhdoj ju? Dhe do të shtojmë salcën, kujdes mos digjesh, se ajo salca kërcen me jerë kështu. Kërcen, ha? Po, u bë kjo. Shumë balerinë. Po, mirë ma, hajde ta shqit shofën galat. Një, dy. A, shumë mirë, bravo. Kërcen do të shtojmë edhe pak farë, shplajmë këtë kështu. Kërcen salcë, si pa tjetër. Tona, dhe shplajmë se mos në ngecet pak. Salcë domate këtu. Dhe edhe lëm atë. Fundit. Regullu edhe pak për kryp, Julka. Pa tjetër që po. Nuk edhe lëm ato dal nga dal, aty që të na zihet. Piper do jedhim, jo? Jo. Okej. Okay. Unë thjesht do t'i hedh pa kryp, se? Po, kryp do t'i hedhim. Nuk do e provoj. Atere, unë vazhdoj pra me patollxhanët. Po si ka mundësi që e mori atë aromën e hudrës? E, mori vaj, vaj, është sa një shumë. Atere, edhe këto në kubik të vegjël. Pra pjesa më e vështirë nga sa kuptoj është prerja e patollxhanëve në kubik, edhe kaq. Në momentin që i presim patollxhanën në kubik, ashtu siç tha zonja Linda, do t'i kalojmë pakës në tigan, dhe pastaj do t'i kemi gati për t'i krijuar qoftet tona. Po, për t'i bërë në formë qoftesh. Qoftet e cilat më pas do të kalojnë në tigan. Mos na duhet ta ndezim edhe këtë? Po, e ndezim dal nga dal, Julka, ta kemi gati, këto do t'i skuq me vaj vegetal, ne jo me vaj ulliri, me vaj ulli djeli për dorë unë. Sa ato që t'ken zonja të shpi. Vazhdoj edhe me këtë pjesën tjetër. Atere. Këto po i largoj këtu. E kemi sobën me rathët e dantë. I ndezëm që do të tre. Që do tre rathët i kemi të aktivizuar? Pa, shumë mirë. Tani kjo, dhe me thënë, kalimi salsës në tigan, më është të thjesht që të, dhe me thënë, largohet, si me thënë, përzjet qik me aromën e hudrës, e vajtë, për t'i dhënë më shumë shije salsës. Nuk del kur salsa një loj, po t'a vësh, dhe me thënë, direkt t'a edhesh dhe t'a kalosh në furë. Jo, dhe me thënë, t'a skuqesh me pak hudrën në tigan, merë komplet aromë ndryshe. Është shumë e mirë, dhe me thënë. Unë po bëjë dhe një gjysëm tjetër, se bëllë kemi, thëmë. Okej. Ajo, po, shto dhe pak vaj vegetalë të Julka. Vegetalë apo ulliri? Jo, vegetalë për këtë. Kaq? Jo, do shtosh akoma, do shtosh. Do me thëmë të mbulohet ajo pjesa poshtë, po. Dakord. Përse salcës neve ja ullim, e që në këshu kaqë, shumë mirë. E, mirë, që a një koqire këtu. E, a i keni bërë këtë të mirë. Keni shiruar një bishë brënda meja. Edhe këtë që nga kam betu këtu, ndërkohë neve po nga ngrohet vajë, po edhim një këshu për të parë.
Po, ti të treja i këndet. Këtu i largoj unë, se nuk më duhet. Lëre aty anash. Faleminderit. Të lutem. Po, si kur filloj të... Po, tash i unë do t'i shtoj patëllxhanët këtu. Edhe këtë që po përfundoj. Parë edhe këtë, si gjunaf. Tani, duke qënë se këto do përzien bashkë në fund, a mund të përdorë të njëjtën lugë e për të trazuar patëllxhanët? Po, po, përdorë. Në në shtëpi kur nuk në sheh as i kamera, për shembull. Jo, asu nuk të sheh as njeri. Pra, ja. Se këto do bashkohen në fund, salca me patëllxhanët, kështu që... Jam dakord me ty, Urka. Tash i shtojm dhe pjesën tjetër. Okay. Pra duam që patëllxhanët na zbuten pak, ëh? Do përpiqemi shumë që ti. Atëherë, un po e pres edhe majdanozin. Kem gati ta bëjmë edhe këtë. Ta kem për brumin e qofteve, po kështu dhe djathin do ta gri. Do ta grim. Unë kam djath që shkrin, ai shumë i mirë i djathi jon, kështu që do na rri shumë mirë dhe ke qoftet edhe, domethënë dhe ke qoftet brenda dhe ke para se të fusim në furrë, pa, që do t'ja jedhim. Krip do jedhim pa të mëgjënave, apo po, do t'i jedhim, po, po, do t'i mund t'i hedh pak? Po, hidhi pak, aha. Atëre, bëm majdanozin këtu. E di unë që të pëlqen ty kur grin kripa. Pëlqen shumë. E vërtet, nuk e di, jep një ndjesi të bukur. Atëre, një po ma një të pasër unë për djathin, edhe pse do bashkohen, po prap. Kemi këto taljere sa të duash neve, kështu që unë po ma një të pasër. Dhe të ma një tik tjetër. Atëre, pra, do të agri gjysmën e djathit, do të agri në të sofa të vogla. Për qofte dhe gjysmën do t'ja hedhim sipër. Çfarë djathit keni ju? Bollë të jetë djathë që shkrin, ajo është domethënë më e mira sepse na i krijon shkrihet gjatë skuqjes, domethënë gjatë gatimit në furrë dhe na jep shumë shije. Kështu që mund të hidhni çfarë të doni, bollë që të jetë kësaj teksture. U zhduk fara i pak vaj që kishë. E, patëllxhanët fisin vaj. E, vërtet. Por nuk është se këto do kemë vaj tjetër, do më thënë këtë vajnë e patëllxhanëve dhe nuk është se ne do shtojmë vaj tjetër që thua u bëme shumë vaj. A, që edhe s'kama. Atere. Pra, griva një pjesë të djati dhe do të vazhdoj dhe me pjesën tjetër. Dhe do të ndaj, si shtash, gjysmën brënda ke qofte dhe gjysmën sipër. Jashtë. Shumë mirë ato po zbuten edhe pak do t'i lëm Julka. Okej. Okay. Ndërkohë po mbaroj me djathin. Kuimi ishte me feta, ishte shumë i mirë, kështu që kam shumë të thjeshtë për ta grirë edhe pas. Në fakt shumë të mira janë këto kur u shkrin ai djathi kështu. Po. Duhet, duhet. Ok, pra edhe djathin më mbarove dhe tani do të merrem me qoftet. I merru me qoftet, po mos na digjesh. Po jo, jo, inshallah. Jo, se do hedhim edhe djathin e, okay. Edhe do ta doftojmë. Do e freskojmë pak. Ndërkohë unë shoh që furra është para ngrohur në 200 gradë. Kjo do të jetë temperatura në të cilën do të piqen qoftet. Po. Do na duhet shumë kohë për të pjekur këto, një 30 minuta apo sa? Ah, që ke 30, 25-30, ke 30. Po, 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 si sa të na shkrihet djathi dhe të na marrë çika të ngjyrën e bukur sipër. Kur të bëhet një quiz me gatim dhe të ketë pyetje sa minuta duhet për të pjekur. Julka e para. Shkëlqejmë, do shkëlqejmë unë dhe Albanin. Tanin, vazhdoj unë Julka, faleminderit. Okay. Atere, do t'i hedh patëllxhanët, pra basi i skuqëm i kaluam në tigan, t'i hedh këtu në një tas. Tash ju natyrisht lërini që të ftohen, neve dhe salcën e kemi gati, kështu që po e fik fare unë këtë. Okej. Okay. Pra ne patëllxhanët i kishim bërë që më parë me krip i bërë Julka,
do të shtojmë gjysmën e djathit. Okej. Okay. Na tras ky djathi edhe nga ngrohtësia do të na shkrijë. Do të filloj të shkrij tani. Po. Do të shtoj vezët. Marr një tas të pastër. Edhe vezën tjetër. Në rregull që ka. Po, po, në rregull, i kemi të dyja. Do të shtoj pak specë të kuq pluhur. Jo djegës. Jo djegës, jo, nuk e kemi djegës. Do të shtojmë bukë të thekur të grirë. Këtë do të shtojmë pjesë-pjesë, pra sa do të na e kërkoj brumi. Dekor. Do të shtojmë dhe majdanozin. Okej. Okay. Dhe do të shtojmë një dy lukë të shohim. E, po, shumë shia, po. Po për bërset janë shumë të mira. Oh. Shtova tre lugu dhe do shofë se sa do më duen. Akoma. Piper nuk besoj se të duhet më shumë specë. Jo, spec. Jo. Piper, thash, specë. Pra do të shtoj akoma bukë të thekur të grirë. Se si që thash, kjo duhet në bas të lakshtirës që na ka krijuar brumi këtu ke qoftë. Unë do të vë një dorez dhe do t'i shtyp. Okay. Mirë. Tani do edhesh pak vajt lutëm aty ju. Atire. Që do bëjmë aty prap? Se do t'i kalojmë pak qoftët në tiganeve. Po? Pak fare, okay. Po. Tani unë e shtyp me dorë mirë këtë brumin. Apret mi që i zoti shpis. Babi më thot që nuk është këto. Babi. Babi më thot që nuk është tu, kështu që mund të vazhdosh. Ta e dhun. Jo. Okej, okay, më mirë si duash. Ishte duke i bër shumë mirë Alban. Ashtu ë? Po. Bravo, bravo. Erdhi kontrolli nga shteti. Siç thot Linda, wow. Brava, brava. Edhe pak. Aq, boll. Ndërkohë, ju vazhdoni të na shkruani në shpinë tonë pikë.cc, në Instagramin tonë në lidhje me lumturinë. More, kur e keni patur atë periudhën tuaj të lumtur në jetën tuaj deri tani? Më thuaj një moment tjetër të lumtur. Pa lidhje me fëmijët, se neve prindrit. Jo, jo, gjithë kemi lumturinë aty. Kemi të lidhur me burrin, me fëmijët. Një moment tjetër kur nuk e qen baba. Okej, okay, kur u futa në Akademi të Arteve, në film. Pra. Po jo, po zgjati pak. Sa zja, se pas e u pëndove. Po, edhe një muaj. Një muaj, pas e thash, po unë që dua këtu. Qësh kjo? Po sepse, në fakti kishtë të mësosh gjithmonë që të shikosh nga jashtë. Linda, nuk po të pengojmë, a? Jo, jo, si jeshtu vete po bëjqoftet, në regull. Me shumë në si, pa, pa. Në regull. Që mos pengojmë edhe shikuar jo, jo, jo. Se të dojnë që kanë dhe një proces si duhet të ashojë. Jo, jo, s'ka, vetëm kryoj qoftet, qoftet shkon, do të kalojmë pak në Tiganë. Se shkon në Akademi të Arteve, një mësuar gjithmonë të që është nga jashtë, bukur, wow, ja, arti, dhe shkon pastaj, futesh në Akademi dhe shikon që ata personajët, ata aktorët, ata njerëzit të cilit i ka adhuruar gjithmonë në fund të fundit, janë si ti, madje mund t'jene dhe më keqë si sa ti. Dhe fillon edhe... Po, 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 Jo, nuk është dis, është realitet. Është realitet, do më thonë. Unë të jenë njërës që kanë vese, të cilat ti si mësuar për t'i parë. Dhe këtu fillon edhe shgënjërës, të mos kur je i vogël, pastaj është halli i madhë, se fillon, do më thonë, në Akademi të Arteve, periudha e artë është fillimi, pastaj nga fundi është periudha më e zezë mundshme, se fillon e thua tani po e mbaroj, ku të shkoj unë? Okej. Dhe kjo është pikë e madhe. Po nuk po flasim për momente jo të lumtura, po flasim për momente të lumtura. Po, le të themi fillimi kur shkoj në akademi. Po, fillimi kur shkova në akademi ka qenë momenti i lumtur. Do një tjetër. Po shiko. Unë e thash pak në fillim, jeta është mbushur edhe me momente të bukura dhe momente jo të lumtura etj. Po tjetër. Kështu që ka njerëz të cilët kanë patur shumë momente të lumtura në jetë, ka njerëz të tjerë që s'kan patur shumë momente të lumtura, kanë patur më shumë momente jo shumë të lumtura, kështu që varet nga jeta. Megjithatë, unë mendoj që përveç se varet nga jeta, është edhe çështje perceptime. Pra, nëse ti përpiqesh që të gjesh lumturinë në qërat më të vogla, jo në lukse, jo shtrenjtësi, tek njerëzit, tek gjërat që të rrethojnë dhe tek gjërat që ti ke, kam përshtypjen automatikisht do të mbushesh me një lloj lumturie. Jam shumë dakord. Sepse ne bëjmë shumë shaka, pra ne jemi bërë shumë materialistë dhe shohim që të gjejmë lumturinë vetëm tek paraja,
Po dhe një ndenjur në shtëpi, dhe një busqeshje fëmije, pa tjetër. Dhe një njëri edukuar që të kalon për para, në base nuk e ka emrin lumëturia, në definicionin e lumëturis, edhe pse nuk ka një exact, kam për shtypje. Ska. Këtë duhet, unë gjithmonë them, edhe gjithmonë këtë ndaj, edhe me gjithë miqët e mi real edhe virtual, pra nëse ti arrin të gjesh lumëturin të gjërat e vogla, ka gjasa që ti është shumë lumëtur edhe nëse jeta nuk është shumë e vështirëshme për ty. Pa tjetër që gjithet. Mjafton që ti... Të kesh një... Mjafton që ti të... Të ambushësh mendjen vetes. Me këtë sy. Linda. Po i kthej un pak. Tu albas. Rrotullojmë qoftet tona. Po, sepse ne do t'i kalojmë dhe në furë, kështu që... Po, kështu që vetëm të marrin një faqe. Po, një faqe. Po. Në një minutë do t'i kemi gati që t'i vëmë në tavën tonë. Si miq tanë le t'i skuqin sa të duan ato, po... Unë mendoj që kaq është tamam. Jo, shumë mirë është. E morën faqet me një herë. Po. Po. Iku një faqe. I kthejmë faqen tjetër. Po. Keva dhe nga faqja tjetër. Ure. Dhe ne tani kemi gati. Si a bëni ju aktorët kur duhet të shkëmbeni shumë plaka të fortë? I ham prej vërteti. Po. A mund të bëjmë një aktore që kam një rol të afusë? Olida, do flasësh me këtë tani? Do të bëjmë vërdal. Do të më rahi live. O duha të bëjmë aktore. Jo, po i së shvëndi. Do më so pak. Në akademi. Êshtë në akademi. No, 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 no. Po jo bëhet për vërtetim. Ose bëhet këtu. Po. Edhe këthej e të shumë. Edhe këthej e shumë. Pra ndaj në gjani ka shfalësë ju. Atere, te kjo tava, unë do të pak fare vajulliri. Dhe do të edhim një shtres me salcë. Okej. I kam bërë në televizion gjitha këto, edhe të rahurën, edhe të puthërën, skenike, i kam bërë gjitha. Hama, hama, të regën, cik. Puthjen? E. Po së është e vështirë puthje? Ka ke puthër? Skenikisht, e kam bërë të ke djelë, me ne vinën. Mendoj që puthja është me shpifura. Vetëm një? Me shpifura? Po ku një njëri që se do? Po pse moj zonjë? Pa së është nuk puthë fare, nuk puthë fare, vendosë të duar. Po, ti thua që nuk puthesh fare, si do ma prishesh buskuqin? Po, do të vëgjisht të pra! Êshtë teknik, ajo. Êshtë tua. Ti tha mama Linda, e puthura nuk më qenë fare. Jo. Po, pse mi? Jo, se nuk e doa të gjithë. Po, kushtë doa të tjetër që të puthur? Po, kjo është profesionalizme. Kër diskutoj me ti mbiru njera i këshu. Se, dhe më dhëmë, ishte tema, ka seks pa dashuri? Po. Edhe unë i thoshe, jo, s'ka mund si, ati ke ngellë brapa kore. Ka, si s'ka, që të shkeme të. Uf, ma. E të shumë i mirë, Biles, në thonë. Nuk e di, nuk e di, jeni shumë të poshtra. Mirë, këthejmë bëmëndjen të kjoftë të tona me salcë, kjoftë të tona të dashura me patullxane. Me mish patullxane. Patullxane, jo, shumë mirë. Janë vegetariane këtu janë. Po, janë vegetariane, tamam. Tani sa dorin në... Tavë në furë këto? Po një 25 minuta. Po, më bënë shpejt, bënë shumë shpejt. Ja, një opcion shumë i mirë për drekën. Për drekë, për darkë, për... E mbledhë më në janë. Po, darka, hajt, po. Si, hajt, po. Jo, jo. Fjesht për tonë që të bësh. Po. Po ishin shumë të fjeshta, shiko. Jo, të fjeshta. Asë për 20 minuta e mbarua me kemi në furë. I hedhim si për sëri salës. Pak salës? Po. Do të dalim pasaj që ati hash. Takonisht është Albani që e përsërisë shumë shpesh. O, në hahet. Në hahet. Në hahet me hë. Ne jemi gjithmonë në luft. Në hahet. Se i thash dikush, jo, i thash dikuj që, hë, si je, dhe përprikja barkun, në thash, ja, po mundohemi ta mbajmë, po nuk e mbajmë dot. A, je justifikuar, thati, je të gvëndi i dur, të kur që të ndoshe. Tashi do të shpërndajmë si për djathi. Unika. Ose do ha qofte. Po haju shpirët se vegetarian. Vegetariane. Mirë, tani në furë. Në furë 25-30 minutë. 30 minutë. Hajde i vendosim Linda se du të kalim publicitet. Po. Kur të rikthehemi pastaj, sigurisht që do të... Do të realizojmë një tjetër recetë, ja i vendosëm në furë këtu ose sa të mira. Tani, shkojmë në reklama dhe pas e gatuajmë prapë. Po, salmonin. Salmon. Bëjmë salmon me një salcë të bardhë.